Faleminderit shumë. Përshëndetje Sadre, përshëndetje trener. Dhe ishta pak mi do dhe sekunda për ty trener. Dhe ishta më të falenderu, faleminderit për në momentet këqia që e konën të onë, se në momentet mira s'ke nevoj, se e di që je gjithmonë. Faleminderit për gjitha fjallë që i ke dhënë ndaj meje, për Zotin e Madh i Madh për bazë gjitha këto gjona, edhe faleminderit a Zotit që kam qenë në urdhrat e tua edhe që kam arritë me mësu sa do pak për futbolin evropian. Edhe vetëm du me të rrutën atë mirat, me pas shnetën edhe me në knoqë që halon ma shumë se ki halon mundësi mi dhënë ma shumë futbolit Kosovës. Bravo, bardëgjit jetër! Kur thash bomba dhe kur të livdua që i thohet, ti me luhe që po të rajtë që. Ta me zërë së një shtenë, Allah. Ta po thoi një smejt e o majfurdi, Allah. Si që po më këshirë mua. Fëll me ta, Allah. Fantastik, jes Adri. Jesi, ju o pasha zëvët. Jesi rasal, po unë bishti, unë tash, unë që i vijamë o majmohë, me thonë Albin Kurti, jes Adri ja o majmiri, po hajtë së shtenë. S'mon e shtenë me zërë, kur si e, Allah. Jasira Saun edhe Milin Doku, dy gol shënuesit edhe dy njerëz që kanë bërë kohë shumë për Shqipëri. Edhe Jasiri nuk është grumbulluar më herët pe trenerit Edi Rea, ka filluar me grumbullu Silvinja dhe e ka dhënë gol decisiv edhe me Moldavin. Të ngjajshëm. Po. E ka vjedh topin te golli jon që e shënuam kundër Çekis. Po, vëdi. E ka vjedh në top në zonat ku është ko shumë rrezik për kundërshtarin sepse kundërshtari ke i hapun. Domethën edhe po luan shumë mirë. Edhe Mirlindi domethën këta janë dy lojtarë që më herët nuk i ka pas. Shqipnia, po, nuk i ka pas në radhët e veta. Edhe për momentin gjëna që si kena morna. Tashti është me të vërtet për Mirlindin mbi Jasiri më herët ka lut sepse dëshira e Jasirit ka qenë me lut vetëm për kombëtarën shqiptare. A Mirlindi nuk ka përjetu kon atleta këtu sepse gollçënuesi i Ligës Kosovës nuk e kanë ftu. Gollçënuesi i dytë i Ligës Slovenisë nuk e kanë ftu. Shkoi u transferu në Rubin Kazan në kampionatin rus, një kampionat shumë i fortë. Sigurisht. Prap nuk e kanë ftu. Edhe unë e kom ditë se i kom njoh kualitetet e Mirlindit edhe e kom ditë që është një lojtar fantastik edhe Mirlindi do të bëhet lojtar shumë i madh. Mirlindi do të përfundoj dikon Serie A në klubet më të mëdha. Ispeta, për ta mërë me që dhe me thonë, keq është me thonë, për këmëtore ju në është shëndruni, e ka thonë edhe Bekim Agjiwi, deputet i Kosovës, si ja u të shkullë për trajnirat e uj, dëtë, realisht. Po vinë këto burë, për bojnë ajgore me neve dhe për shkujnë. Realisht, ajgore është dhe dëndeshje për u mbi pali dhe burë. Treneri është, e ka rolin shumë rëndësi, e ka detyrën, dhe me thonë, E ka detyrën ku që në sukses të ne na peshojmë të Shqipnia. Po edhe. Peshojmë të Shqipnia çfarë ndryshimi ka bërë ky trajneri Silvinja, sigurisht. Silvinja. Edhe unë shpresoj që edhe te na do të më arni të. Se mos më kon për shkakun thashë edhe privatisht tonë ai konsolion me mojt bashkë jo ai mbledhje se kanë ndeshje të fituar edhe pi tavolinës, edhe pi shkrimeve, edhe pi për shkakun këtij momentin ndeshja Kosovë Rumuni. A kanë gabuar sipas te që janë këtu në fushë? Çka kishe vepru ti ti shekon trajner? Tashti me Romanin o dash me fitu atë ndeshje. O dash mu fitu ajo ndeshje. Janë dhe ndeshje që duhet mu fitu. Okej, po që pelom së sun kena fitu. Qka, a ka bu mu rikthy ajo? Tashti janë ato regula. Çka kishe vepru ti?